Kreu i degës Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në Ferizaj, vitin 2015 e sheh në dy fytyra. Në nivel qendror, si pas ti, qeverisja ka qene dështuar tërsisht, ndërsa në atë lokale, pjesës e cilës është edhe ai vetë e quan relativisht të sukseshme. Si pas Gjavit Zaricit, njëherit edhe nën kryetari komunës e Ferizajt, niveli qendror nuk ka treguar gatishmëri për të punuar për qytetarët, prandaj dështimet e saj janë reflektuar edhe në komunën tonë. Sepse kjo qeveri për këtë mandat nuk ka arrit asgjë të ketë shka të thotë pozitivisht për shtetin. Gjitha pritjet kanë qenë pritjet cilat kanë dështu. E përgjithshme nga me gjithate e përfshin edhe gjitha komunë, si kështë e ka përfshin edhe komunën e Ferizajt, ju e dini që problemet kryesore ose fillimi i egzodit ishte që pikrish nga komunën e Ferizajt, nga komuniteti Rama Shkali dhe Egyptian, pastaj përfshirë gjithë Kosovën, po që në Ferizaj me gjithat e mund themi se ka pas një prosperitet, ka pas një ecje pozitive, ka pas investime edhe në infrastruktur të përgjithshme edhe në arsim edhe në bujqësi si dhe mos, mirë po nuk mund themi se ka qenë e knashme. Mirë po, Zariqi pret që viti 2016 të jetë vetë më i begatshëm i investimeve, madja i shpreson që edhe nga buxheti republikan të ketë shumë investime, hiq më pak se mbi 24 milion euro në komunën e Ferizajt. Tani më veç është aprovu buxheti për 2016 dhe është një buxhet gjithë përfshirës, është një buxhet që do të ketë investime edhe nga Republika ose nga buxheti i Republikës Kosovës, sepse me buxhetin e Republikës Kosovës dikon në Ferizaj parashihen të investohen mbi 24 milion. Dhe ajo do të thotë shumë dhe sigurisht që në vitin 2016 nëse arrihet që të implementohet ky buxhet në teren, sigurisht që do të ketë investimin në komunën e Ferizajit më shumë se çdo herë që ka pasur. Megjithatë, kreu i AK-s Ferizajase vitin 2015 e portretizoi si vit të suksesshëm për subjektin e tij. Përkundër dallimeve në qeverisjen lokale dhe atë qendrore, AK-ja, sipas tij, gjatë vitit është faktorizuar në të dyja nivelet, derisa është shtrirë dhe forcuar në të gjitha rajonet e Kosovës.